Elbasani mund të ketë këtë javë mund të ketë bërë nga ndeshjet më të mira. Fillimin e pat Durrësi në po lute më mirë, pastaj dhe ekipi u organizu, u rregullu dhe filloi taktikisht lunte. Mbrojtësi i djathtë me, me mesfushën dhe me sulmuesin kombinoshin jo i herë, po disa herë. Dhe kjo a punë e trajnerit, kuptohet, se ai nuk dali rastësisht atë punë. Dhe ekipi jonë luajti shumë mirë për mua. Dhe i meritum fitoren. Tashi mund ndoja mund të marrë edhe si të marrë, po ne e kërkum dhe e fitum. Nesër me që e kemi në Elbasan, Partizani ka fillu e ka rregullu çik lojën. Tashi na del një detyrë e madhe, detyrë shumë shumë e madhe për ta fitu neshjen këtu e pastaj neshjen e dytë tani shohim me bëjmë. Këtu duhet, duhet fitojmë. A, në Shkodër e kemi çik të, të vështirë, unë kam besim ke ekipi, sikur të doj çik zoti dhe fati, të marrim një pikë dhe jemi shumë rregull.